Në këtë shkollë e cila gjindet në fshatin Turjak të Malisheves është shënuar dhe njëri prej incidenteve të para të zgjedhjeve të sotme. Një person ka votuar këtu pa letër njoftim. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve dhe Prokuroria e Shtetit kanë nisë hetime për atë se çfarë ka ndodhur në këtë vend. Ne kemi intervistu edhe kryesuesin e vend votimit ku ka ndodhur incidenti. Ta ndjekim. Më në gjithë ka ndodhur një incident i vogël, po që ka kaluar, masi që kënon këtë gjithë e këtë ndodhur. Ka orë një person i cili para një jave që në të regaj i ka orë për letë njëftimi, mi pa i kise me viti se pako e ka pas letë njëftimi në kopje, ID në studentore, një kartel të... E kena thirë së pari, 10.000 me vëtu, për e tërhekëm një herë. Ta një kena thirë këtë që zënë, kam thirë një nëmër një njëri, a i më ka thonë që me ligjë nuk lejohet, mirë po a i poti më thëmë që 5 dokumente gati, që u përpozë që në njën e tjetërën. Ta një e thirë më tonë, ta në vendës një vetë, nëse jeni për me përnu, edhe në të funë telefon me ata, i tha se t'ina lejohet. A nuk e keni ditë ju që zbon pa letër me 7 milion njerës me votua? A i një trajnu për këtë punë? Po, i në trajnu, binëm para 2 ditë, unë e kom pëjtë vetë atë qikin që një ka moj trajnime, i kom tha bon pa letër me 7 milion, po a i djallë i tha jëmë konë komunë. Tha jëmë para qitë, ke edhe me 2 dismitarë më boni, ku ke edhe në 3 vetë, anë unë e me lua që më vërtit, tha kena po që të kartën, një kartën. Ma kalëgjaj, tha me qita, tha i në konë komunë, edhe...